lutena me lirë, na hapni, ju lutena, na hapni, rogën ju lutena. Ne i kina pru t'i shëndoshim, ato lot qka u bo, ne ma e në spital nuk do t'mundim qkojmë, se friga është ma e madhe prej kritve. Spitalet kushtet ma mizore, pas matrën e vëndrin. Ato të ditë vdicën, ama 10 ditë i ka rujt familje vete, ka rujt gjalli edhe nusje. Ska motra medicinale, as pagujnë, as duhen të punsojnë, së di unë. Критика, никогаш не е останав должен одговор, никогаш не се...